përshëndetje! Filloi emisioni Pimbi Pumbi dhe Mishte Vegjel. Emisioni mi i dashur për fëmijë dhe jo vetëm. Përshëndetje, si të quajnë? Mua më quajnë Amnes Qëllaku. Cila është e jote? Të bëhem futbolist. Sa bukur. Papshim, jemi. Papshim. Po ti si quesh? Unë quem Rejan Kalemaj. Ua, cila është ngjyra jote preferuar? Ngjyra ime preferuar është boqelli. Sa bukur. Edhe imja. Boqelli si qelli. Po. Papshim, jemi më vonë. Përshëndetje, si të quajnë? Mua më quajnë Amelia Ibrahim Blari. Amelia, pse ke ardhur në emision? Më kam ardhur që të kënaqem. Edhe në të kënaqemi. Faleminderit që jeni në emision. Pafsim. Përshëndetje. Përshëndetje. Po të si të quajnë? Unë jam Amelia Pano. Ua, sa i mri bukur. Qa do të bëhesh kur të rritesh? Unë doa të bëm kur të rritë mësuese. Sa mi. Të të mësoj dhe të dhëtë gjera. Papsim, si jemi? Qkemi? Qkemi? Si të quajnë? Kristian, në vendë. Kristian, po ti qëfar të shirë dhe kemë të bëshë kur të rritesh? Unë kur të rritem do të bëjmë futbolist. Do bëjmë edhe gola shumë. Do bëjmë shumë. Do të amë të mbimë. Falemderi qërë të në emision. Papsim. Papsim. Qkemi? Qkemi? Po ti si e ke emrin? Stilian të rova. Sa bukur. Cili është sporti jo ti preferuar? Sporti. Kush është sporti jo ti preferuar? Futbolli. Sa mirë. Pas kemi tre futbolistë dhe tani. Papsim. Papsim. Përshëndetje. Cikemi. Si të quajnë? Matias Nako. Po ti e ruan mjetë disin? Po. Të lumë të. Falemderi. Falemderi që të në emision, si jemi. Papsim. Papsim. Cikemi. Po ti si quesh? Anton Ligoj. Sa bukur. Anton. Cila është ngjyra jote preferuar? Po, jeshilja. O, sa bukur. Jeshilja si natyra. Bravo. Bravo. Sihemi. Përshëndetje. Përshëndetje. Po ti si e ke emrin? Prajla Lika. Sa bukur. Sa emri veçantë. Qatë të përqenë ty të besh? Arkitekte. Sa bukur. Di të pikturosti? Po. Shumë bukur. Të lumë, të lumë, të falenderi që erdhe në emision. Bye, bye. Mirë se erdhe në emision. Si të quajnë? Abril Pasholare. Zajmëri bukur. Po ti qëfar këtë dëshitë bashkë kur të rritesh? Astronaut. Oh, sa bukur. Gjeja me veçantë që kam dëgjuar. Të shkosh në apsire. Po. Falenderi që erdhe në emision, ja kalofshim sa më bukur sot. Përshëndetje. Përshëndetje. Si të quajnë? Luisa Gënjoti. Cila është princesha jote preferuar? Hirushja. Sa qef. Faleminderit, ja kalojmë sa më bukur sot në emision. Pafshim. Ui. Po të si të quajnë? Viktoria Botë. Viktoria. Po ti çfarë do bësh kur të rritesh? Unë do bëj mësues. Sa lumtë. Kemi dy mësues deri tani. Falemderi që erdhe në emision. Bye bye. Si jemi? Përshëndetje, si të quajnë? Mua më quajnë Gjergji Peleshi. Gjergji, cila lëndë të pëlqejnë më shumë në shkollë? Dituria. Të bëhesh i ditur. Po. Të lumtë. Sot është për diturinë është dhe tema e sotme. Falemderi që erdhe në emision, e kalofshim sa më bukur. Papsim. Bye bye. Cikemi? Cikemi. Po të si të quajnë? Po më quajnë Aris Laraku. Ua, sa i mëri bukur. Qarë këtë dëshirë të bëjështë i kur të rritesh? Unë duhet të bëjmë basketbolist. O, sa qejmë. Dy futbolista dhe një basketbolist për sot. Falemderit që erdhe në emisioni, a kalofshim sa më bukur sot. Afshim. Si jemi. Përshëndetje miqtë e mi. E shtuna erdhi përsëri dhe ne jemi në shtëpinë e Pimbi, Pumbi dhe miqve të vegjël. Përshëndetje. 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 O Pimbi, Pumbi, ne sot kemi të ftuar fëmijët e klasës së dytë të shkollës 9-vjeçare Stavri Themeli me mësuese Maria Zisin. Do ta përshëndesim pak mësuesen? Përshëndetje mësuese. Sa të mirë që janë, sa të mirë që janë. Fëmijët kanë ardhur me një projekt të tyre, por se çfarë do të eksplorojmë pak nga pak, do ta themi
avash-avash, kemi ko gjatë gjithë emisionit. Por, unë kam tëftuar edhe dy personajet të tjerë. Ata janë Babe Bir, ta pasionuar pas natyres, aventures, alpinizmit. Kemi në studio pedagogun e Universitetit Fanoli Erikseil Kalemaj. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje. Dhe djalin e ti, Mekun, i cili është ndoshta alpinisti mi vogël, por dhe ai mi miri, mi shkati, i cili ju jep frymëzim dhe shokbe. Profesor, doja ta nisa bisedën me ju. Sa e rëndësishme është ecja në natyrë dhe tek grupi juaj Korça Alpin, çfarë eksploroni, çfarë bëni? Na tregoni një pasqyrim të përgjithshëm të aventurave tuaja. Në fakt me kaq shumë fëmijë këtu, është një emocion i veçantë, është edhe parë që përballem dhe i shikoj në dritë syrit. Në fakt ecja në natyrë është një mundësi, është një mënyrë për të kaluar kohë në mënyrë efektive. I bën mirë shëndetit, i bën mirë edhe aspektit psikologjik të individit. Ne po thuaj se përgatim shumë se një dekade, për 10 vjetësh, eksplorojmë shtigje të ndryshme, ecjen e natyrë, ngjitjet malore, alpine, dhe avash-avash, gradualisht, po përpiqemi të angazhojmë edhe fëmijet. Si Korça Alpin, e krenari e them që kemi organizuar dhe edukim mjedisor me fëmijet, kujtoj këtu pyllin e fazanve, kujtoj pyllin e cangojnve, dhe bredhin e drenovës, ku fëmijët jo vetëm janë argëtuar dhe kanë luajtur në natyrë, por kanë bërë dhe diçka shumë të bukur, kanë pastruar mjedisin dhe kanë pastruar natyrën me shumë dëshirë dhe me shumë pasion. Kjo është gjëja më e rëndësishme, ose sa bukur, ju lumt, ju lumt. Si the Pimbi? Ju lumt, shumë bukur. Sepse data arin që janë në përpyje, duan ambientin e pastër, që keni bërë një punë shumë të mirë. Po. Madje ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm në natyrë, kur shëtisim, kur e vizitojmë natyrën, që të mos e hedhim beturina, por t'i marrim ato me vete, çfarë konsumojmë aty në një pyll, në një lugin, gjitha ato ushqimet që konsumojmë aty, i fusim në një çantë dhe t'i çojmë në vendin e caktuar. Ju lumtë, sa qeftë ta mbash pastër ambientin. Ju tha që keni gati një dekadë me Korça Alpin që bëni këto udhëtime në përshtigje të ndryshme në qarkun e Korçës apo edhe në të gjithë Shqipërinë. Në qarkun e Korçës po thuaj se kemi ezauruar të gjithë, po kemi dalë edhe jashtë rajonit të Korçës, në Alpet Shqiptare kemi shkuar, kemi qenë edhe në zonën e Përmetit, në zonën e Skraparit, dhe... Do flasin dhe Arushat, pa merak, edhe ti do t'i bësh pyetje Arushave, pa merak, po ta dëgjojmë pak profesorin? Por qëllimi jonë në fat ka qenë që të promovojmë, të zbulojmë kryesisht rajonin e Korçës, edhe në promovim në sportëve të natyres, alpinizmit, dhe shtigjeve natyrore që ka rajoni jonë, sepse na duket pak i vakët, sepse Korça nuk është vetëm qyteti, nuk janë vetëm rrugët, nuk janë vetëm makinat, nuk janë vetëm pallatet, po ka edhe shumë vende të bukura, ka fshatra të largët, ka lumenj, ka liçene, ka pyje, ka male, të cilat ne duhet i dim, ne duhet i njohim. Kështu që të gjithë këta vogëlushë duhet të dinë që ka vende shumë të bukura përreth Korçës. Korça nuk është vetëm me makina dhe me rrugë. E dëgjuat apo jo? Por ka dhe vende shumë të bukura, kështu që duhet të dalim edhe për te qytetit, me prindrit, mund të dilni jashtë, të shikoni mjedise shumë të bukura. Në këto 10 vjet, ka patur interes, me qënë se studioja është me fëmijë, ka patur interes nga fëmijët të vinë të bëjnë hiking me prindrit e tyre, ashtu si që dashurin tuaj dhe pasionin ja keni trashëguar djalit tuaj? Ka në fakt, po prindrit duhet të eksplorojnë njërë vetë, të aprovojnë njërë vetë, të shikojnë se ka dhe sfida, kuptojt, ka dhe ato pjesën e sakrificës që ka ecja në natyrë, të lodhjes, kuptohet, e shumë e radhë, por duhet të njohë njërë vetë, të eksplorojë njërë vetë, të marrë njërë një përvoj dhe më pas, hapas hapi të marrë edhe fëmijët, duke i angazhuar edhe në ecje të vogla, në angazhime të vogla, apo në ato pikniqet që mund të bëhen, dhe unë do të thosha që prindrit duhet të mendojnë si një pjesë të mirë të edukimit të tyre, në edukimin në përmjet natyres. Ne kemi shumë nevoj, dhe këta fëmi ka shumë nevoj të lodrojnë, të vrapojnë, të shlirojnë, sepse janë shumë të ngurt në modernitetin e kohës sonë. Po teknologjia bëm të vetën dhe arrojmë mrekullit që ka natyra. Vetë jeta urbane, teknologjia, dhe këta ka nevoj të shlirojnë shpirtin e tyre. Dhe shpirtin e tyre është liri. Të rapojnë të lirë, për fushën për lëndinë. Kërkojnë vetë E shikon, ata dy arintë janë bërë nga 200 kile, 200 njeri, 200 tjetri, vetëm sepse nuk ecin.
Vetëm han mjalt, gjithë ditën. Hani mjalt apo jo? Mjalt ambo. Më mirë mos e pyet. Mos e dakor. Atëherë profesor, të kalojmë pak tek djali juaj. Këta shokët këtu kanë nga një pyetje. Prandaj, jepi Luista. Ai ke marrë shokët e tu ndonjëherë me vete në ndonjë nga këto udhëtimet e tua? Po, unë kam marrë Kaltrinën dhe Matiasin që janë dy shokët e mi në klasë. Dhe i kam qenë në gurin e kamis në dëbor. Në dëbor? Matia është këtu? Unë jam Matiasi. Matiasi, ma jeni sekundë lutem? Matiasi, si u ndjeve ti zemër nga udhëtimi? Mbaj mikrofonin. A, s'është ky Matias, është Matias tjetër. Sa të mos ishte Matiasi i shkollën me 108 klasa. Okej, okay, Gjergji ka një pyetje. Forca Gjergji. Cili është mali mila që ju keni ngjitur? Sa rë ju janë dashur për të ngjitur atje? Ka qenë mali i gramozit, që në është dashur një 8-9-10 orë, dhe ostrovica 2-3 orë. Si the pimbi? 8-9-10. 8-9-10. Me pra fërsi një 9-10 mund tjetë. Miku ishte 7 vjeç kur e kanë gjitur gramozën për parë. Pra kuptoj dhe Elcia. Nuk e kishte konceptin e kohës, por ka qenë gjitja e parë e vështirë Mekut. Meku ka kanisur 5 vjeç duke ngjitur malin e Moravës këtu që kemi afër dhe 7 vjeç kanë gjitur liçen, ka shkuar në liçenin e gramozit, i cili është gati 2400 metra mbi nivelin e detit. Oh, bravo. Dhe ka bërë një ecje 10 km ngjitje 10 zbritje, 20 km ecje. Kjo meriton një duar trokite të fortë për shokun tuaj Meku, ha? Bravo. Nga grupi këtej, kush ka pyetje? Forca, me radh. Hajde, pyetjet janë për Mekun, për shokun tuaj. Cila është ngjitja në mal që ju që jeni lovur me thunve? Cila është ngjitja në mal që ju ka vënë me thunë kënaqi? Ka qenë në gramoz që jemi kënaqur, por dhe jemi lodhur dhe në Ostrovit që jam kënaqur, po jam lodhur shumë. Antoni ka një pyetje. Omeku ka pimbi me pumbi një pyetje. Kemi pa këtë qëfti që të gjithë një qipë i qëri. Ja, një sekund, Antoni, një sekund. E diti sa i lartë është mali gramozit? Da. Sa? 2000 Pak ndim babi. 2523 metra mbi nivelin e detit. Gjithë ato numra. Gjithë ato numra, po ju të dy dembelët keni shkuar ndonjëherë atje apo jo? Afër. Un vajta dje në Moravë. Ah, paska vajtu në Moravë. Paska vajtu pim. Edhe ti ke vajtu të lum. Bravo u qof. Po, mali Moravës ja ku është, prandaj të gjithë duhet të eksplorojnë natyrën. Po bravo. Atë shikojmë pyetjen e Antonit. Antoni, një pyetje zemër. Ti mali ke qefti që të ngjitesh në Shqipëri, që bëj dhim të sfid. Mali që ke qefti ngjitesh në Shqipëri, po që është dhe një sfidë për ty. Bo mali që më pëlqen dhe është një sfidë, është më jam më lan në gjithë Shqipërinë që është korabi dhe është shumë e vështirë. Duhet shumë përgatitje për të ngjitur korabin. Ecjet alpine ndahen në dy kategori. Ndahen në rezistencë që kërkon një person, më që kërkon dhe nga ana tjetër nga vështirësia. Domethënë nga rrezikshmëria që mund të ketë terreni. Korabi hyn ato male pa ka shumë shingjashëm me gramozin që kërkon rezistencë. Pra të kërkon ecje, por nuk paraqet shtegu, nuk paraqet rrezikshmëri. Ndryshe për shembull është Ostrovica, se për shembull kur e pyetën fëmijët Mekun që kush është më i vështiri, ishte e tha gramozi sepse u lof. Se eci më tepër, kurse Ostrovicën e tha vetëm 2-3 orë, po 2-3 orë Ostrovica për shumë e thikët, shumë e pirë dhe ka shumë rrezikshmëri. Se cila ka ndoshta ka vështirë orë më pak, po ka vështirësi po, si ka shtigje më të vërtet nga aksesi që mund të kesh për të shkuar afër malit, ëh, ka rrugë që të çojnë afër malit, ka rrugë që të lënë larg, kështu që të duhet më tepër impenjim. Okej. Okay. Atë një pyetje tjetër, pyetjet e ka Anes si një pyetje. Ma jepni pak mikrofonin. Do të them unë pastaj. Po pa Anes, një forca. Si të ka erdhur idea që të futesh në grup? Mua më ka erdhur nga dashuria që kam për natyrën dhe nga mirësia që më ka sjell babi për natyrën. Bravo. Forca pyetje. Da djeri se Eldi. Kur je ngjitur për herë të parë në mal? Shumë jam gjitur që 5 vjeç në malin e Moravës. Atë,
Kemi këtu një pyetje, forca. A jeti Griu pak në këmbë zemrajme? A jeti më i vogli i grupit tënd? Po, jam. Dhe më pëlqen sepse më pëlqen nga lloji, nga natyra dhe më pëlqen shumë të eksploroj natyrën me babin. Ashtu. Një pyetje tjetër, forca zemra. Një pyetje nga një shoqe. A janë të rinjtë dhe fëmijët ta pas? A janë fëmijët dhe të rinjtë tua pasionuar pas natyrës dhe alpinizmit? Kjo pyetje është për profesorin. Të rinjtë, fëmijët e duan shumë natyrën, kjo është e vërtetë. Ne do të thonë, po të ti thua fëmijëve për natyrë, ata ja, siç jemi bashkë, të dalim në natyrë, këta do kënaqen. Edhe nuk ka fëmijë që nuk thonë nuk duan natyrën. Tu është, si të thuash, edhe një mesazh për prindrit, do të thënë që fëmijët e duan natyrën dhe edukojnë me të. E këtë edhe e tham. Të rinjt, po, kanë filluar ta duan, kanë filluar ta kuptojnë, po rritet një lloj dëshire, një lloj pasioni për këtë. Por unë do thosha që ata duhet ta kuptojnë se çfarë është ky sport, sepse shumë të rinj e shikojnë bukur në foto, në imazhe apo në video që ne hedhim dhe duket sikur aty është çdo gjë është perfekte, mirë po që ta realizosh edhe të shikosh ato bukurinë natyrore, duhet të lodhesh pak, duhet të ecësh më shumë. Duhet të kesh një shpirt turistik të gjithë. Duhet të kesh një pasion, duhet të kesh një dëshirë, kështu që pati. Pumbi paska një pyetje për ju. Po. Edhe un kam. Është shumë i vështirë alpinizmi? Është, hyn në sportet e vështira. Si sport, por kënaqësia që ti jep është shumë herë më e madhe. Domethënë është natyra të falet të gjitha për ty. Dhe ti e shijon. Ne jemi natyrë, ne jemi pjesë e natyrës dhe kështu që të shkosh pranë natyrës, domethënë ti merr gjithçka që të duhet. Natyra është shumë e bukur. Shumë e bukur është. Do diri se Eldi, po ne kemi thonë të që ngjitemi nëpër male në terrene të vështira. Po ju a keni mjete që përdorni, po, si pun litari, ku di unë gjera, kështu që përdorin njerëzit? Po, ne fillojmë që me veshjen, që duhet ta kemi të përshtatshme, këpucë duhet të jenë të mira, për të ngjitur në male, dhe pastaj fillojmë me kazmat alpiniste, me shkoping për hiking, dhe të gjitha mjetet, duhet edhe kutia e ndihmës së shpejtë, se mund të ketë në një rezik. Po, duhet të jemi të kujdesshëm për këtë pjesë, se dikush, për shembull, mund të apickoj bleta. Dhe duhet të kemi një ilaç që t'ia japim në moment. Në kutinë e ndihmës së shpejtë, Erikseli nuk mungon absolutisht asgjë për të gjitha. Duhet të jenë të gjitha. Duhet të jenë të gjitha që nga alergjit, që nga një ndrydhje këmbë, e kështu me radhë. Është sport që ka rreziqe, po që është i bukur. Ka dhe kënaqësinë vet brenda. Po patjetër. Po të flas më mirë për kënaqësinë themu. Atëherë pyetje të tjera, kush ka pyetje të tjera? Forca. Ju e bë pyetje. Erë ti. Çfarë ushqime duhet të konsumojmë që të kemi energji? Për mekun, çfarë hati meku? Ne duhet të konsumojmë ushqime nga shtëpia, si për shembull ndonjë tost, ndonjë olën frutash, ujë, çokoladë zezë dhe shumë gjëra të tjera. Mjaltë jo se është për mua. O meku. O meku, hati ushqime të shëndetshme? Po. Është shumë e rëndësishme që ta hamë ushqime të shëndetshme. Po. Është shumë e rëndësishme. Shikon ata të dy se sa janë bërë? Nga 200 kg thanë që parë? Jo, unë kam rënë 5 kg. Sepse nga ushqime të shëndetshme që hanë. Za ky kulufit çfarë të gjej? Ata në natyrë hanë shumë të bio. Jo, se kë mori mua mjaltin. Pyetje tjetër, keti zemër pyetje? Cila është pyetja që të bëjnë më shumë miq të tu? Po mi shtemi më bëjnë në pyetjen që aja del të njitesh në mal, në alodhesh dhe shumë pyetje të tjera. Rrëth natyrës, a kënaqesh? Pyetje tjetër, ka zemra e vogël, i pja shoqes një pyetje të bëj? Haj. Gjatë aventurave të tua, ke parë do një kafshë, mund të nga të rekosh më tepër? Kjo është me rëndësishme, kjo pyetje është dhe për mekun dhe për profesorin. Bravo, zemër. Po, në pyllin të fazanve, kam parë disa lepuj. Në pyllin e cangojve, po kisha parë camilingona dhe shumë gjëra të tjera. Bravo. Në një këshillë për... Ja, një sekundë se do të tregoj dhe profesori, çfarë ka parë gjatë udhëtimeve të ti, sepse u bë një dekadë, kështu që normalisht keni parë diçka. Kafsh kemi rastisur pak, për të të vërtetën, sepse duke qenë se... Ja, sa të mbaroj profesori, e ke radhën ti, dhe do thuash ti çfarë të duash ti, dakord? Duke qenë se udhëtojmë në grup,
dhe kafshë të trembën, në fakt, nga të qenit në grup, nga zhurma që bën njëriu, se njëriu është kafshë shumë e zhurshme. Por unë personalisht kam rastisur një shoku në... Kini rastisur ariu, shoku në këtyre? Po, një shoku në këtyre, po... Ha, ju ku ishit? A i si duke s'më njohë dhe u largua në pyllë. Nuk ishte Pimbi me Pumbi? Jo, nuk ishte, ishte shoku i tyre. Ishte shoku i tyre. Do ta mbaja mendun. Po në fakt... Po as ju ka treguar ai shoku juve? Jo. Në fakt ne kur shikojmë njerëz, shihemi se ka shumë nga ata që janë gjaktarë, kanë nga një gjak kështu pe bum. Çifte. Po, çifte me pikë. Dhe na vrasin. Ata nuk i kemi qef shumë. Po sa qef. Ata nuk i kemi qef shumë. Ju lumt. Asun si kam qef ata. Kafshët duhet t'i duam dhe nuk kanë asnjë lloj rreziku për neve që shëtisim në natyrë. Ne jemi... Po, atëherë në mal kur takohemi do të vinë t'ju takojmë. Ata janë miq tan kur udhëtojmë në natyrë. He, shikon, jo, kemi dhe shokë njerës. Damjani, nuk të ha, arin t'i kemi xhanë. Ja ku kemi dy, ne kemi Pimbin dhe Pumbin. Shko sa të mirë janë ata? Unë jam i mirë. Jo, unë jam i mirë. Ujku është i keq. Ujku ikën. Dere ujku ikën, ka frik nga njeri u dhe ujku. Ka frik. Mëndu ujku. Ate, profesor, për ta përmbyllur, një mesazh që doni t'i jepni për të gjithë të rinjtë, aq më tepër për të gjithë fëmijët, ku bota sot teknologjia bën të vetëm dhe fëmijët po bëhen ndoshta në thonjza pak asocial dhe anatyror sepse çdo gjë e marrin të gatshme përmes internetit, përmes telefonave. E dëgjojmë pak profesorin një sekond Kalamaja? A ne si e dëgjojmë pak? Në fakt kur nisa që pasionin tim t'ia jepja dhe djalit, Mekman Amanit, e nisa se një dëshirë për ta edukuar me natyrë. Për t'i dhënë më për t'i dhënë dhe për të kuptuar që ka dhe një mjedis të natyrës që ti mund të bësh çfarë të duash, me qëse është kjo liria që kërkojnë gjatë gjithë kohët fëmijët. Dhe mendoja që nuk do ta kishte më pasion, sepse ishte i vogël, do lodheshe, dhe unë nuk isha në një që pa tjetër duhet të bënd të këtë. Po, ti ushtroni presionin. Po, presion. Po, thashtë le ta kishte si mbrejtje, si kujtim, do është ta kur të rriteshe mund ta kujtonte dhe ta kishte si një mënyrë jetese apo të kishte pjesë e saja. Meku fillovi ta donte më shumë natyrën, fillovi të ishte ai që më thoshte i pari kur do shkojmë, kur do të vi unë në gujtat e radhës, në eksplorimet e radhës. Dhe kam kuptuar që le të lodhin fëmijët me natyrën, le të lodhen fëmijët pranë mjedisit natyror, le të ecin, le të shlirojnë shpirtin e tyre, targëtohen, le të vrapojnë në natyrë dhe do kuptojmë që atë një pjesë të mirë që ne si prindër nuk arrim dot ta bëjmë si proces prindërimi, është e sigurt që natyra do ta bëj. Do ta bëj natyra. Do ta edukoj natyra. Do ta edukoj të ta bëj më të dashur, do ta bëj më të shlirët, do ta bëj më human, do ta bëj të dojë edhe më shumë veten. Kështu që edhe të gjithë prindrit mendoj që duhet të ti dedikojnë një fundjavë për natyrës, me sa të mundet ti dedikojnë. Nuk po them të bëjnë alpinizëm, se është impenjative, është pasion, një kështu me radhë. Kështë të bëjnë një hecje, një hecje të lirë në natyrë? Mjafton të shkosh në një mjedis në natyrë dhe kostot janë shumë minimale. A shumë ato gatimet e shtëpisë dhe mund të mblidhen rreth një zjari, pra një pylli, e kështu me radhë. Atëherë, Meku, diçka të fundit që doje t'ju thoje shokëve të tu, si një thirrje për brezin e moshatarëve të tu? Ngrimin e kam zemra që t'ju filmom, ja ku është po, të zi lirik. Po, duaj që t'i zem të gjithë, po bashkë moshatarëve të mi, që të ishin duar nga telefoni, nga kompjuteri, nga PlayStationi dhe i të vinë t'i bashkojnë maleve në natyrë. Bravo, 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 një duar të kiti Meku, bravo! Atëherë, ne do të përcillim profesorin, por Mekun do ta mbajmë. Do të qëndroj këtu bashkë me ne. Në rregull. Atëherë, një duart okitje për profesorin dhe ne do të kalojmë pak minuta publicitet. Duam të falenderojmë. Keni pyetje, vazhdoni. Gjatë Viseldi, po kur shkoni në mal, a keni mësuar të mblidhni ndonjë diçka pe mali, një kërpudhë, po, një si, lule, diçka medicinale? Bravo Pimbi, bravo Pimbi. Po, ne kemi mbledhur manafera, kemi mbledhur mjedra, kemi mbledhur lështyde, kemi mbledhur fana, se janë time kemi mbledhur kërpudha. Shiko ku ishte problemi, mos mblidhni shumë se ngelet Pimbi dhe Pumbi pa ngrënë. Jo, po neve në një shtek që kalojmë pak marim, sa për të shijuar ato produktet bio të natyrës. Po me ku? O, Pimbi, ne kemi mbledhur edhe lule. Edhe lule? Po. Po mos mblidhni shumë lule, se lulet
ka një problem. Bleta, bleta na bën mjaltin, mjaltina unë, kështu që kështu që na i lat pimin dhe pumin. Lulet mund t'i mund t'i mbjellësh, por jo ti ke putës. S'kemi mbledhur shumë, jo. Në rregull. Mirate, ne do të kalojmë në pak minuta publicitet për të falenderuar sponsorat e emisionit ton. Faleminderit ëmbërsis pa fund pas Siçeri Dajanës dhe dyqanit më të madh të lodrave për fëmijë, Jumbo. Kthehemi pas pak, qëndroni në RTS Korça. Jemi rikthyer përsëri së bashku. Pjesën e parë të emisionit ne kishim Mekun dhe babain e tij, i cili na foli për natyrën, por nuk do të shkëputemi nga tema e natyrës, sepse nuk është e rëndësishme vetëm të ecim dhe të eksplorojmë bukuritë që ka natyra, sidomos qarku i Korçës që është një nga zonat më të bukura për mua turistike në vend. Por mbi të gjitha, atje ku shkojmë dhe bëjmë piknik, duhet të mbledhim mbeturinat. Për këtë, si të mbrojmë mjedisin? Çfarë duhet të bëj secili prej nesh, çfarë rrezikohet nga ndotja e ambientit? Këto dhe shumë pyetje të tjera, fëmijët që kam unë sot në studio do t'i përgjigjen. Unë doja ta nisja me Gjergjin, sepse këta në diturinë atyre me mësuese Marian kanë mësuar se si të riciklojnë. Gjergji, më thuaj diçka zemër. Ne në lëndën e diturisë së natyrës kemi mësuar si të mbrojmë mjedisin duke ricikluar disa materiale. Dhe kemi krijuar shumë gjëra me bidonat që kemi mbledhur. Si për shembull, në shtëpinë kemi krijuar qarkun elektrik. Po. Me çelës, llampë, bateri. Dhe kjo ju bën ju që jo vetëm ta mësoni diturinë e natyrës shumë mirë si lënë, por dhe të mësoni dhe të përgatiteni se si të bëni vetë këto gjërat, apo jo? Atëherë, shoqja bukuroshe ka diçka për të thënë. Do të flasim të gjithë me radhë sepse është një temë vërtet interesante dhe është shumë mirë për edukimin e fëmijëve. Të gjithë duhet të riciklojmë. Ambienti duhet të jetë gjithmonë i pastër. Forca zemër. Unë në diturinë e natyrës mësova që të bënim një makinë. Dhe me makinë unë blodha karton, tapa, kunja dhëmbëve dhe cabora dhe një tullumbase me një pips. Çfarë bëre me këto zemër? Me këto bëra një makinë që kur e fryn, tullumbasja bëhet më e madhe dhe hecën. Dhe hecën makina. Bravo. Bëj një makinë më të madhe që të hypi me ne. A do ta bësh një makinë për Pimbi dhe Pumbin? Po, po e provoj një herë, po s'po më ecte. Janë shumë të rënda ata të dy prandaj. Atëherë, zemër, ti bën ngjitje në mal. A e pastron ambientin ku shkon për piknik me prindrit e tu? Po. Po në lëndën e diturisë, çfarë të ka pëlqyer më shumë për pjesën e riciklimit të ambientit? Kur krijuam një mbajtje lapsash. Një mbajtje lapsash, me çfarë krijove? Si krijove? E krijuam me bidon, me flet pundore? Me flet pundore. Dhe në fletë fundore vizatuam dhe i ngjitëm në bidon. A, shumë bukur. Atër, zemër, çfarë do të më thuash? Ester? Cindy, më falë, Cindy. A riciklon t'i mbeturin atë zemër? Po. Sa e rëndësishme është i riciklojmë? Shumë. Për çfarë na shërben ajo? Na shërben të mbrojmë natyrën? Kemi ajër më të pastër, që dhe Pimbi dhe Pumbi kur të ngjiten në përmale, ta kenë ambientin e tyre të pastër, apo jo? Po. Bravo. Atë ne do riciklojmë. Çfarë do ricikloni ju dy? Pa më thoni pak. Çfarë do gjejmë? Borigat. Oh, borigat. Unë do ricikloj kërpudhat. E, kujdes kërpudhat të, duhet i njihni, sepse ka kërpudhat të mira, ka dhe kërpudhat helmuese. Do më thuash diçka për riciklimin? Unë... Kthehemi pak nga kamera atje? Unë gjithmonë ricikloj që mos ta dëmtoj natyrën. Aha, kjo është shumë e rëndësishme. Po. Atëherë Pimbi dhe Pumbi keni pyetje për fëmijët? Do t'i bëm grupi këtej pyetje, do t'i përgjigjet grupi këtej. Ma jep mikrofonin të lutem? Atëherë, Pimbi, filloj me pyetjen tënde.
Kalamaja, cilat janë gjërat që e dëmtojnë mjedisin? Anesi, cilat janë gjërat që e dëmtojnë mjedisin? Çfarë duhet e hedhim poshtë ne? Veturina, tymi i makinës, uji i çelbur edhe... Kjetër, kujt shoku i kujtohet? Çfarë? Cilat janë gjërat që i dëmtojnë mjedisin? Me ku? Mundet të përgjigjesh, merë mikrofonin e shoqes. Ngrihemi? Ne nuk do që të edhim qese, nuk duhet që ta prishim me ty makinash, duhet ta duam dhe shumë gjërat të tjera. Bravo. Atëherë, kush do të më tregoj tjetër? Apo, ka një pyetje tjetër, Pimbi? Po, përse këto janë të dëmshme? Përse janë të dëmshme? Hajde, Antoni. Sepse ato nuk kanë ai dhe janë gjëra që ne nuk duhet t'i hedhim poshtë, sepse janë koshët që duhet t'i hedhim në koshë mëzi toj mjedisin, se pastaj ato nuk kemi me ai të pasë. Bravo! Atër, edhe shoku jotë donde të përgjigje? Më thuaj, zemër, përse nuk duhet t'i hedhim, çfarë na dëmtojnë? Sepse në ndëmtoj natyrë, në ndërtoj natyrën. Themi nga kamera ndë nga qaci? Ne nuk duhet të heve me torina, që se plastike, tymin e makinave, dhe sënë zarat të tjera. A i dini ju fëmi se cilat materiale li ciklohen? Hater, ja ti përgjijet kjo bukuroshja këtu. Cilat materiale li ciklohen? Materialet riciklohen gazetat, kanaqet dhe bidonat, qeset plastike dhe shumë gjërat të tjera. Tjetër, Pumbi... A i përdoni ju koshat ricikluhes? Indani gjërat apo hitin të gjitha bashkën për e lerat? Indani gjërat koshat ricikluhes? Ja ti përqishet... Përqishu ti shoku? Indani gjërat në koshat ricikluhes? Qeset më vete? Letrat më vete? Qelqet më vete? Po. Është e mirë kjo gjë apo jo? Çfarë i shërben riciklimit kjo? Kjo i shërben shumë gjëra dhe ne duhet ta mbrojmë mjedisin. Po, të lumtë. Dhe nuk duhet t'i hedhim me turinat poshtë, duhet t'i hedhim në kosh. Po, sa më pasër të mbajmë ambientin e vogël, pak nga pak bëhet e madhe, kështu mbrojmë gjithë qytetin, kështu mbrojmë edhe gjithë malet, si ta meku me babin, duhet i mbrojmë, nuk duhet edhe me turina. As në dejtë në liqejnë. Bravo që e përmënde. Kush mund të thotë si mund të kujdesemi ne për mjedisin? Ngrihemi në kamë, shikojmë tek xhaxhi? Atëherë, edhe një pyetje. I hithi në kosha riciklues me turinat tuaja? Po. Për kjo të shërben, për çfarë? Se ti mos i ndip. Se nuk i ndip. Dëmtojmë, pejmët, liqenet, e shumë gjërat të tjera dhe duhet t'i ndajmë për vendet e... E caktuar. E caktuar. Bravo. Më thuaj, pyetje, do përgjigjesh për riciklimin apo pyetje për Pimin dhe Pumbin? Ato që me pakën. Ha, më thuaj edhe diçka tjetër. Pimin dhe Pumbin. Ma, t'ju dëgjoj. Kemi në shkon nga këto... Kosha riciklues, unë e dëmën ato ku duhet. Bravo. Në lumtë. Damjani, ke gjatë gjithë kohë që kërkon një pyetje për Pimin dhe Pumbin. Pa merë mikrofonin, bëj një pyetje Pimit dhe Pumbit. Kujdon të një zinë. Pastaj të ta themi vjeshën, pastaj. Ma jetë tajtës mikrofonin? E, të dëgjojmë. Atëherë, Pimbi dhe Pumbi, do më thoje diçka për riciklimi, zemër? Okej. Atëherë, o Pimbi, Pumbi, ju keni ndonjë ide apo këshill për fëmijët? Sepse ju jeni gjatë gjithë kohës në natyrë, udhëtoni nga njëri mal në tjetrin. Prandaj më thoni, çfarë këshillash keni, çfarë duhet të riciklojmë, që dhe fëmijët, ato që nuk i kanë mësuar në diturin natyre, ti mësojnë nga ju vetë që jeni prezent çdo ditë në natyrë. Ne të gjithë duam të mbrojmë planetin tonë, por ne jemi kryesi shumë të zënë ose te për dembel për të bërë ndryshime të mëdha, që do të përmisoni stilin e jetës son në ruajtjen e mjedisit. Duhet të përdorim llampa fluoreshente. Vërtet këto llampa janë më të shtrenjta. A më fal, ç'është kjo llampa fluoreshente?
Floreshente, pumbi, floreshente! E nga jo je, qa është ajo? Jo, lampat të cilat kursejnë energjin. Mm. Ato janë të shtrinjta, por zgjasin më gjatë dhe mund të kursejnë energji dhe në një afat më të gjatë. Fatura energjisë elektrike do të reduktohet. A, shko sa mirë pra, duke përdorur lamba floreshente, thot pumbi, reduktojmë energjinë elektrike që është shumë e rëndësishme. Po ti më pimbi, qëfar do të thuash? Unë do thoja që të fikni pajisje tuaja. Në qovë se kini dritën që nuk ju duhet, nuk është nevojshme atë andis të amblini ndezur. Fikni dritat kër ju largojni nga dhoma, thoni ju, apo jo? Kër ju nuk përdoni një pajisje në shpi, fikeni atë. Për shembull, në qovë se ju nuk shikoni televizor, të mbani të fikur. Fikni dritën kër ju largojni nga dhoma, ecni ose pedaloni sa më shumë me bicikletë. Përdorimi makinës është nga shkaqjet më të mëdha të ndotjes. Nëse ju do të përdorni makinën tuaj, bëni këtë vetes tuaj një pyetje. A më duhet vërtet makina ime? Esni ose përdorni bicikletën tuaj nëse udhëtimi është i shkurtër? Atë shikoj çfarë pyetje bëri Pimbi. Përdorni ujin e shiut. Pimbi, të ndalojmë pak këtu të lutem sepse përmendë bicikletën. E ngisni bicikletën ju? Po. Gjatë kohës së pranverës dhe verës, aty tek parku Rinia që është park shumë i madh dhe ndoshta më i bukur në Shqipëri, a bëni xhiro me bicikletë? Po. Ju lum. Po, shumë Jo se sërse smule, po duhet i marrë xhiro me Në rregull. Atëre Pimbi, çfarë po thoje të lutem? Kishe edhe diçka tjetër për mbrojtjen e natyrës apo jo? Po, mund të përdorim fare mirë dhe ujin e shiut. Oh, e dini që mendoni se ta përdorni ujin e shiut. Bravo. E kta jam më të përgatitur se ty më Pimbi. Për çfarë shërben uji i shiut Pimbi? Për të larë. Ti me ujin e shiut lajsh? Po. Bravo. Pumbi, çfarë do të thuash ti Pumbi? Gjithashtu, unë them që ju duhet të dhuroni, duke qenë se ju keni rroba apo gjëra që ju doni të ishni qafe, nëse ato janë ende të përdorshme, dhurojani dikujt që ka nevojë për to. Ju mund t'i zgjidhni për t'ua dhënë edhe shoqatave. Këto shoqata mund t'i shesin dhe të mbledhin pak para. Ju do të ndihmoni jo vetëm në mbrojtjen e mjedisit, por gjithashtu do të kontribuoni për një arsye të mirë. Gjithashtu nuk duhet e lëmë dhe rubinetin hapur. Shikoni rubinetin nëse pikon. Pasi mund të shkaktoj një rritje të konsiderueshme në faturën e ujit. Rreth 120 litra ujë mesatarisht mund të humbas nëse rubineti pikon. O, po që ka shumë. Po, po. Ju jeni të kujdesëm kur shkoni ose në shtëpi ose në shkollë që kur ikni të lani ato duart e vogla të bukura, ta mbyllni mirë rubinetin mos pikoj sepse shko si thot Pumbi. Pik, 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 harxohet shumë. Jeni të kujdesshëm apo jo? Bravo. E, këta janë fëmijët më të përgatitur që kanë ardhur ndonjëherë në emision. Ju lutem shumë fëmijë kur shkoni në ekskursion, mos hidhni veturinat kudo, sepse në arintë duan një ambient të pastër. Pyllja e shtëpia jonë, ndaj na ndihmoni ta mbajmë më pastër dhe mos këputni lulet. Se vdiqa për pak mjalë të bio. Oh, pra, ishte ajo që tha Meku më përpara, po, që ku shkojmë ku putin dhe një lule, por tek lulet shkon bleta, bleta bën mjalt, dhe mjalti është super bio. Dhe han arinte. Po, po, sigurisht, dhe njerëzit, por ne flasim për mbrojtjen e mjedisit, dhe është më tepër në habitatin natyror ku jetojnë kafshët, dhe shumë e rëndësishme. Atëherë, ne do të bëjmë një quiz. Kuici është një nga lojrat më të preferuara për të gjithë fëmijët. Un kam disa pyetje, të pëlqejnë Meku, sigurisht ti je i qitanshëm dhe me ato që na tregove je super. Ju pëlqejnë kuicet? Po. Atëherë un do të ndaj dy mikrofona, siç jemi të ndar kështu. Kjo është skuadra e Pimbit dhe kjo është skuadra e Pumbit, dakor? Pimbit është fitimtarja si gjithmonë. Të gjithë rriti Pimbi. 1 2 3. Pimbi. Pimbi. 1 2 3 Pumbi. Atëherë, do ta bëjmë kështu, do të mbajmë shënim pikët. Regjia, po, do të na i mbashti në zemër sindi. Fillojmë me pyetjen e parë. Pra, kush skuadër përgjigjet më shpejt është fituesja. Një mikrofon e morët ju. Sindi, do të mbash mend pyetjet. Tani me leje, s'ka lej këtu, këtu jemi në shpinë e Pimbit dhe të Pumbit, sa rëmuja të gjinjan ata, nuk ka lej, përgjigjoni si të doni.
ne kemi një stilolaps atje zemër dhe është tabela Pimbi dhe Pumbi. Mundet i shënosh me një vit të vogël të gjitha. Cindy është asistentja ime sot, po më ndihmon shumë, kështu që e lëm dosjen Cindy, marrim shënimin dhe fillojmë me pyetjen e parë. Cili është vendi më i ftohtë në tokë? Antarktida. Një sekondë, të them pyetje, jo s'ishte asnjë nga këto. Cili është vendi më i ftohtë në tokë? Morava. Oliveriu tash. Prit, të mbaroj një sekond. Cili është vendi më i ftohtë në tokë? Antarktida apo Alaska? Antarktida. Antarktida. Kush e tha Antarktidën i pari? Unë. E tha, jo, ulën ju. Unë. E tha vajza, një pik për Pumbin. Bravo, e, bëni pak tifo mos e fituat ju. Pumbi. Jo, për Pimbin, për Pumbin. Bravo, Pumbi, për Pumbi, mirë ishte. Jo, ti je shumë nga caman. Ri urtë ti, kur të përgjigje skuadra jote. Pyetja e dytë, fillojmë. Ku ndodhet piramida me lashtë në botë? Egjipt apo Meksik? Egjipt! Pimbi, një pik për Pimbi! Pimbi! Pas kemi tifoza këte! Cila është substanca më e fortë e disponueshme në tokë? Rubini, zafiri, apo diamanti? Diamanti! E ta skuadra këte i diamantin? Jo! E ishte skuadra, e ta quni atje diamanti. Forca, një pik për Pumbin. Pumbi, forca. Sa është, kjo është pyetje shumë e vështirë për ju djemë, po shumë e vështirë. Sa është numri i lojtarve të futbolit? 11! Ate e zemër, shojmë një pyetje, një pik për Pimbin. Jubi! Jemi 2-2. Qfar mbulon afërsisht 71% të si përfaqje së tokës? Tok apo uj? Uj! Atër, nga një pik për të dy, Cindy nga një pik për të dy, sepse u përgjigjet një kohësisht të dy, dhe ishit shumë dësa. 3-3, e kjo që nga një garë shumë e fort, një loj shumë e fort. Atër, fillojnë pyetja tjetër, cili është gjitari më i madh në botë? Lopa e detit apo balena? Balena blu! Erë tjetë do marë tampona për veshët. Nga një pik të dyve, balena. Bravo, që vini fantastik. Të dy, pra e thatë, unë e dijova ju e thatë të dy. Balena blu, balena gri, balena e zezë. Ka shumë, që gjë balena. Atër, një pyetje tjetër, kini kujdes të kjo pyetje. Qfar përbën afërsisht 80% të vëllimit të trurit tonë? Gjak! Tjetër. Jo, mend, ti s'ke mend falë, që të mend të të ku kemi rrën në trua shoku? Gjak! Të përgjigje mund? Po, përgjigju! Uj! E tha Pumbi, kështu që kjo pikë shkon për skuadrën e Pumbit. Uj, zemër, uj! 80% e trurit të njeriut përbëhet nga uj! Bravo, një pikë për Pumbin! Ha, Pimbi, forca! Sa jemi, Cindy, sa me sa jemi zemër? 4-5. 4 për Pimbin dhe 5 për Pumbin. 5 Pumbi, fitoni ju! Forca, Pimbi! Ate, pyetja tjetër. Mësuese, sinqerisht jeni të forta. Jeni të forta. Ate, pyetja tjetër. Ku lindi një nga eksploruesit më të mëdhej në botë Kristofor Kolombi? Lindi në Francë, Itali apo Gjermani? Francë! Itali, një pik për Pumbin! Jubi! Ha, jeni 5-5, sa planete janë në sistemin ton djelor? 8! Dalë të temi sekundë. Sa planete janë në sistemin ton djelor? 8, 9 apo 10? 8! E tha quni atje 8, një pik për Pimbi! Jubi! Pimbi! Jubi! Pimbi! Jo! Ti Pimbi po bën me hile! Tek Pimbi zemër, tek Pimbi, tek e para! Aaaa! Atër, pyetja e fundit.
Ja e fundi, apo e para fundi, sa të bëjmë akoma pyetje. Po bën me hile. Okej, do bëjmë akoma. Cili? Cili është planeti më afër diellit? Merkuri. Merkuri. E tha Gjergji, Merkuri. Bravo Gjergji, Jo, jo. Pumbin, Jo, jo, nuk quhet. Është shtunë sot, nuk është Merkur. Ate. Jo, jo, nuk jemi shtunë. Atër, sa me sa jemi? Jemi 6 me 6. Jo, 6 me 6. Jo, nuk jemi 6 me 6. Jemi 5 me 5 duhet të jemi. Jo, nuk quhet ajo, ajo quhet kur i heq. 5 me 5, sepse unë kam 11 pyetje, kështu që jeni balotazh. Pyetja e fundit që shpall fitusin dhe kaq. Atër, kujdes Bimbi. Ndoshta me ku mundet ta dikte, meqense është eksplorus. Ullu njerë, nuk jemi në ndeshje, jemi në emision. Fillojmë, sa zemra ka krimbi? 6, 5 apo 2? 2! Ka 2 zemra! Jo, nuk ka 2! Jo, nuk ka 2! Ju gjenjeva, ullu një, nuk ka 2! Edhe njerë, pyetje. Zemra! Sa zemra ka krimbi? 6, 5 apo 2? 5 e da qëmi atje. Kumbi. 6 me 5 ishit vërtet shumë të mirë deri në pikën e fundit, po nuk ishin 2 zemër, jam 5. Atë shpallin fitues me një duart rokitje skuadrën e Pumbit. Bravo. Do ju akalojmë ne po e. E shikon si është kur bën me hile? Po. Edhe më thuaj. Sa më pëlqen shumë veri kur ta hasë me kun. Hasë me kun. Jo, jo, sot është shtunë, jemi në rrotë shkursa në emisionin e fëmijëve. Do të kalojmë përsëri për një hapësirë. Atëherë do të kalojmë për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të kthehemi përsëri. Na pret loja kur do të shpallin fituesin, do të japi medalje dhe është një lojë shumë e këndshme. Loja me garige. Publicitet. Faleminderit Xhamo dhe pasi Çeri Dajana. Një duart rokitje. Tani, pak nga pak, erdhi pjesa që fëmijët e duan më së shumti. Do të themi vjeshtat të cilët ata kanë përgatitur. Unë këtu jam me Damianin, i cili gjatë gjithë kohës vetëm ka folur sepse ishte i paduruar për të thënë vjeshën e tij. Por ka një vjeshtë shumë të bukur. Damiani, si titullohet vjeshta? Një tjetër vit erdhi tani. Në kohën tonë plot bukurie. Tani tuan të më leti më shkoj, si gjotë që veç që dojmë plotojnë e të shtojnë. Bravo, një duart rokitje, një duart rokitje. Damiani, do qëndrojmë këtu me mua apo do ulesh me vllajin? Do shkosh me mamin në rregull, Damiani e merr mami. Atëherë, do të fillojmë me vjeshtat, shpejt nga një vjesht të shkurtër. Do ta fillojmë me vajzën këtu që nuk ka folur, çau zemër në këmbë. Një gjallë, shoqja ka gjallë gjezë, akoma më bukur. Forca, çojemi. Hajde Pimbi, mos e gjen ti. Ku mund të gjesh shtete, qytete, dete, rrugë dhe dyqane, por nuk gjen njerëz? Në hartë. Wow, kush e gjeti Pumbi, bravo Pumbi, dy e fituese Pumbi, bravo. Zemër e bukur, edhe ti nuk ke folur gjatë emisionit, do më thuash një vjesh? Hajde me ladë. Një sekund. Një andër të bukur, unë e shikoj. E shoqëroj me duart rokitje shoqen? Duket sikur nisim të fluturoj. Dua të fluturoj e të ngjitem lart në qiell e të bëhem yll, të shkëlqej si një diell. Por ku nis të udhëtoj, qëli ti hafrohem, sa po djelin e takoj, ma del andra zjohem. Unë do në gjitem lanare, se ndi në zemër, sa vjen ora shkoj e fle, ta shikoj në andër. Bravo, nuk ishte vjetë, për ishte një kemë shumë e bukur. Do t'ju vira ratë të gjithë. Atër, se një shumë shpejt. Dalim këtu përpara, kemi Xhaxhi Mikelin, Xhaxhi Lirin, Lali Albanin, i cili po na filmon, i përshëndesim edhe ata. Atëherë, një vjesh, shpejt. Ti je shoqja ime,
ti e shoqja ime, ne këndojmë dhe kërcejmë bashkë, ne luajmë bashkë. A, që nga e shkurti, bravo! Bravo! Hajde, ta thuaj! Po kush e shoqja tënde? Një sekund. Një sekunda, dëgjojmë shoqin Gjergji? Hajde, forca, foj vjeshtën. Eri dimi bolë puli, mi qëte pyrit glica zuri, le purushi qano mamin, son të natën ku do flejnë, qanë zoj të ciu ciu, po na sa na grim veriu, e më lënja sto të paska, këkon roba dhe dorashka, qanë sokalja le pra qanë, se sërimin po isan, vetë shqipen për bishkëm, dimin fare nuk. Këtë. Bravo, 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 bravo. Një përmblodhi të gjitha kafshët, ku flenë, qëfar veshin të gjitha. Ja, një sekund, ti fitove zemër, ti fitove, të gjitha të japi mundësin të thonë vjeshta. Një sekund, ore të gjitha thoni, një sekund, të japim radhën vajzës, shpeto. Po, emër mbi emër, gjendje civile, këta janë fiks gjendje civile. Në qoftë se doni të kërkoni, fëmijët janë nga fillimi në fund të letaj. Forca zemër. Jam unë, kur ngjitem në degë molle, e di jam zog i lirë. Kur eci në erësirë, e di jam tigër trim. Kur notoj në valë deti, e di jam peshk i rallë. Kur vrapoj në pyll të dendur, e di jam lepur i shpejtë. Kur shihem mbi u i burimi, e di... Kur shihem mbi ujburimi, jam unë plus unë jam e që nuk jam unë. Bravo, një pyt, një vjesht tjetër. Dali, një sekundë, zemër t'ja. Këta që nga në të papërbalushëm, forca me ku. Në në më që me gjithi ma, po bish në balu nuk e dua. Qa ishte kjo dhe një, nuk e kuptuar? Po qa, si ishte? Na në mëq me gjithi më, bish në balu nuk e dua. Në rejtë, vjesh. Forca, ti me që se nuk duroj e forca. Shpelo një vjesh, cojmi në kam, cojmi në kam. Kun qitem në degbole, e diam një zogilire. Kure që në rësire, e diam të i gërtrime. Kur në toj në valë deti, e diam peshkirale. Kur vrapoj në pyll të dendur, e di... E di jam lepur i shpejtë, kur shihem mbi uj, kur më flenë në krahët të nënës, e di jam që gjibutë, kur shihem mbi uj burimi, jam unë plus unë, jam e që nuk jam unë. Bravo, bravo, bravo. Me ratë të gjithë me ratë, do të vim Anesi, forca Anesi. Qojemi Anesi, themi vjeshën tonë, shpejt. Uj, nuk ka shihë dhe nuk ka zule. Jo, prit, më falë. Edhe njërë. Nuk ka shije dhe nuk ka se, uj, nuk ka ngjyrë, por ka shumë më vlerë. Kur nuk e gjenë uj në ujvarë, në lumë, në puse për ua, në dhe dvaleshku, si male të ngrira në pole, e gjenë në burime në shije liqenë, edhe në fytyrë heret në mëngjit, kur i lanë të dy faqe dhe të hynë në veqë, edhe në trupin të anë, qështë ditë në kulinë, uj ka trupi 70%. Bravo, bravo, bravo. Nishte përgjigja, e asaj pyetje që bëra unë çfarë për bën trupin e njeriu, të, dhe kjo ishte vjeshta. Anesi përmendi, 8 liçen të gjitha ku ka ujë. Dhe nuk ka për një vjesh. Po e thamë mirë zemër, erti të do themi prapë. Antoni, dil këtu për para se me ziduron. Ktheu Antoni nga kamera dhe themi vjeshën tonë. Ujë nuk ka shije dhe nuk ka se ujë nuk ka ndjë. Baj baqe si të gjëmë shokun. Ku nuk e gjenë ujë, në ujë vërë, në lumë, në pusën e përrua, në ditë, valë shkumë, si malë të ngërra, në povle gjenë në bërime, në shi dhe liqenë. Edhe në fiturë, herë në më gjithë, skullan të dy faqët dhe të hyrëneve. E gjenë dhe në trupë që shdi këtë në kullinë, ujë ka trupë i 70%. Bravo, bravo, bravo. Edhe të ishte e një të avjeshë, fëmit ka mësuar, si duket në fillimet e shkollës, ka mësuar të një të avjeshë. A atere, një sekund, kemi Kristianin atje, ati zemar? Më pas jeni dhe ju të tre. Ska maruar, unë nuk ka maruar.
Kam xhaxhezin. Xhaxhe, dëgjon xhaxhezin? Hajde, Pimbi apo Pumbi, cila skuadër do fitoj? Pimbi, Pumbi. E kemi më minutë të dy. Tumbulla kur të prek se bën me xhak. Jo, jo, s'është manafera, s'është manafera. Qeshia. Qeshia. Iriçi ta vajza këtu. Bravo, Atatia. Bravo skuadra e Pumbit sot. 3-0. Jo, është manafera. Është shumë manafera. Rumbullak, strumbullak, kur e prek të bën me gjak, është Iriçi. Të paktën ne kshu e kemi mësuar. Më konfirmoni kush është Iriçi. Ka dy versione, domethënë barazim. Unë e di Iriçi, dhe në përlibra është Iriçi. Manafera, ele manafera atë. Atë mbaruam e vjeshtë ashtu, jo kemi bukuroshe. Jam dhe unë. Po, nuk ka mbaruar, nuk ka mbaruar. Forca. Forca vjeshtë. Kun gjitem në degë modhe e di jam zogi lirë, kur ecin e rësir e di jam tigër trim, kur notoj në valë deti, jam... E di, jam peshk i radhë. Kur kreh, kur... Kreh? Kur fleh në krah të nënës, e di, jam qinë gjibutë. Kur shihem bi uj burimi, jam unë plus unë, jam e që nuk jam unë. Bravo, bravo, bravo. Zemra, hajde kukull. Kthejmi këtej nga kamera. Dëgjoni gjagjez në skuadra e Pimbi dhe Pumbit. Shpejt. Gojen me flak dhe barkun me uj. Gojën me flak dhe barkun me uj. Dragoj? Dragoj! Jo, lamba. Lamba. Lamba! Shumë e bukur, bravo zemrat, kush nuk e gjeti? Të lumt. Atër, mbaruam këtej? Kemi shoku? Jo, nuk. Ameli, do të thuash një gjë? Ha, një sekundë se kemi Amelia. Kemi Amelia në bukuroshe, kemi një vjesh nga Amelia. Forsa zemrë, thuaj një vjesh të bukur ti të kopshit. Gja një sekundë. Ha, të apo është da, të bani si në veshit. Forsa vjesh. Vjesh të artë, asë më thua. Qëpar të rrate? Katur, katur. Atër, ju folët një. Atër, vjesh në shpejtë. Qojmë i këtu për para? Jam unë plus unë. Kur në gjitë në degë molle, e di jam zogi lirë. Shkit jo. Kur në gjitë në degë molle, e di jam zogi lirë. Kur ecin e rësir, e di jam ti gërtrim. Kur notoj në valë deti, e di jam peshkiral. Kur vrapoj në pyll të dëndur, e di jam lepur i shpejt. Kur flej në krahët e nënës, e di jam qinë gjibut. Kur shihem mbi uj burimi, jam unë plus unë. Jam e që nuk jam unë. Bravo, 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 bravo. Atëri, thamë të gjithë vjeshat? Jo, të hikë, kam zemën e vogël këtu e arova, të më falësh. Në them gjagjez. Një gjagjez, gjagjez tjetër, e kalamaja, mëndjen këtu, ta dëgjojmë gjagjezën, forca. Esh një dhomë e vogël fare. Ka dere, po s'ka dritare, dhe të qonsi me magji, ku t'i thua shti. Ashtë në sori. Ashtë në sori. Bravo, bravo, e, skuadra e Pumbit sot, pas ka qënë fantastike. Kënaqë që Pumbi, se fëmi më të mirë se sot s'ke për të patur në njerë. Atër do të themi dhe dy gjagjezat e fundit dhe më pas do të bëjmë mbyllje në emisionit. Kemi dhe Sindin me një vjesh për mbyllse. Forca Quna, nga një gjagjez. Ngrimi. Shikojmë tut dhe themi vjeshën. Gjagjezën. E, paj pak që jetë sine të tjere të te? E me shportën... Shportën e mbush tër mbëllësirë. Në më për muaj ke... Ha, pra Pimbi Gjej, kush është, se s'ke marrë asnjë pikë sot? Unë e mbëlsirën dua. Kush është? Nelsi! Jo. Kush është? Frutat! E tha skuadra e Pimbit, bravo! Jupi! Themi, do t'a themi në fund. Forca, gjagjezën? Ne kemi më shumë. Një kamare plos qepare. Një kamare plos qepare, kush është? Goja! Bravo Pumbi, bravo Pumbi, shton pik vetes, qënke fantastik sot.
kemi dhe Sindin me vjeshën e fundit dhe ne do të bëjmë mbylljen e emisionit. Fitoj. Forca Sindi. Deri tani vetëm Pumbi ka fituar. Jemi era prapë shkundi flejtë, largë e në lumë, dielli humbi në përrejt, rrejt e vunë e gjumë, era lote, bre dhe e lirë, e rëskush i fletë, qanë një zogë në mugët tjire, ure e drunë kërset, era lote, cel një derë, thyet larë një lisë, gjyre gri, qeli, merë, bora, valë e nisë, o cizë barë fytyra tokës, era frynë e frynë, floku i borës nga dere, hapur brenda në dhomë hynë. Bravo, bravo, të lumë. Atëherë, përpara se të bëjmë mbylljen e emisionit, Pimbi Pumbi, doni t'i përshëndesni fëmijët? Faleminderit miqtë të vegjël të emisionit tonë që ishit sot bashkë me ne. Mirupafshim. Pafshim. Faleminderit për ftesën. Atë, të dashur teleshikues, unë ju falenderoj që keni qëndruar me ne këto 60 minuta. Unë ju le takim të shtunën e ardhshme. Mos harroni për të qenë pjesë e emisionit Pimbi Pumbi dhe miqtë e vegjël. Na shkruani në Facebook Messenger në faqen e RTS Korçës emrin dhe mbiemrin e fëmijës. Ne ju përgjigjemi në moment. Emisioni është i hapur për të gjithë fëmijët dhe mbi të gjitha është falas. Askush nuk paguan për të ardhur në këtë emision. Mundet të vini sa herë të dëshironi. Jemi të gjithë këtu për ju. Mbi të gjitha, faleminderit pasi Dajana dhe Xhambo. Këta janë të papar. Mirupafshim!